26 politikanë në Bruksel do të kalojnë në karrikët të nxehtë, shkruan Deutsche Welle. Parlamenti Evropian pritet të marrë në pyetje dhe do të verifikojë nëse janë të përshtatshëm për postet më të larta në Komisionin e Ri Evropian 26 politikanët. Çdo kandidat do të përballet 3 orë me pyetje të shumta nga 8 grupe deputetësh të Parlamentit Evropian. Kur deputetët në plenum të miratojnë plotësisht për bërjen e re të Komisionit Evropian, ekipi i ri i drejtuar nga presidentja Ursula von der Leyen mund të fillojë punën më 1 dhjetor. Deputetët Evropian pyeten për karrierën profesionale, interesat financiare, qëndrimet morale dhe politike, sjellja gjatë verifikimit, si vetbesimi, irritimi, belbëzimi apo deklaratat e paqarta. Pas marrjes në pyetje, anëtarët e komisionit përkatës votojnë me 2/3 të shumicës për të vendosur nëse testi kalohet apo jo. Në rast se kandidati nuk e kalon testin, deputetët të bëjnë thirrje vendit për nga vjen kandidati, i cili nuk ka kaluar, të dërgojnë një kandidat të ri. Që nga viti 2004, Parlamenti ka refuzuar 6 herë kandidatat.